Po, disa kanë një bindje, të cilën ndoshta e shprehin veç për veti, në atë aspektin dhe me zemrën e kam të mirë, nuk bëj dëme, nuk i bëj keq askujt, andaj s'kam nevojë mu falu në namaz. Kjo bindje që unë e kam zemrën e mirë, e kam shpirtin e mirë, nuk i bëj dëm askujt. Nuk i bëj dëm kërkujt, si jam mendoj të keqen kërkujt, unë e këshili punën teme, sa ka mundësi unë e nimoj, sa ka mundësi unë e bëj mirë. Kjo është... Ama namazin se fali? Ama namazin nuk e fali. Shikoni, na e besojmë shejtanin, djallin, dreqin, satana. Ai ka marifetet e veta. Ai hyn të besimtari në mënyra të ndryshme. Nuk është vetëm një derë e shejtanit që ti e të mashtron. Shejtani i mashtron edhe të diturit, edhe të paditurit. Edhe profesorët, edhe hoxhallarët. I mashtron. Mundohet që ai tyje të të nxjerrë prej këtij udhëzimi që ti je. Mundohet që ti këtë udhëzim të ta prish. Mundohet që këtë udhëzim të ta njollos. Mundohet që këtë udhëzim të ta nxin. Edhe tash, kur ti thot, unë e kam zemrën e mirë, kur ti thot, unë s'mendoj keq, kur kujna s'ja du të keqen, kretë të fjallë janë në regull. Mirë po, kur ti të thuish, unë e kam zemrën e mirë, faktikisht me Allahun si ke punët mirë. Kur ti thot, unë e kam zemrën mirë, na themi çka kje në zemër, reflekton dhe del nga goja jote. Nëse unë në zemër e kam fjallën subhanallah, ajo mas pari është në zemër, edhe pastaj del. Nëse unë në zemër e kam fjallën la ilaha illallah dhe heki të spi, dhe bëj qelime, dhe tham la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pse tham unë këtë fjallë? Pse e dube vëlla? Po ku e kije? E kam shpirt, e kam zemër. E qka kam zemër? E shqiptaj. Po unë e kam zemër, qka? E kam zemër të dashurin e Allahut, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë qka? Sa herë që ti kime përmend këtë emër të madh dhe këtë burr të madh, çon salavat. Po a mjafton me kaq? Kur ti çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, 10 herë çon, vetëm pse e ke nderuar këtë burr të madh. Mirë po, ajo para se gjithashtu është mrenda në zemër. E kur ta kesh në zemër këtë burr të madh, shqiptohet edhe për jashta, edhe mundohesh mja praktikue traditën dhe punën e tina. Tash, nëse unë në zemër e kam namazin, nuk ka qare par reflektue në trupin tim, në zemrën tim, e shpirtin tim, edhe të dalë para Zotit dhe të bëj namazin. E ke pa dikush që është i flisht në gojë. Vazhdimisht nxjerr prej gojës tine sende të cilët janë të pahishme. Nuk e din shoqërien, nuk e din vendin, e qet fjalën, si dalëm o fjala s'kthehet prap. Po ai para se gjitha që ka në zemër. Çka e ka në zemër gibetin, ban gibet. E ka në zemër iftirajen, ban iftire. E ka në zemër hipokrizije, munafiklëkin, ban munafiklëk. E ka në zemër fitnen, por jo as ta ban fitne. E ka në zemër përqarjen, ban përqarje. E nëse unë në zemër kam mirësi ndaj Allahut, duhesh ta shfaqish, duhesh ta tregojsh. Nëse unë e kam dashurinë ndaj Allahut, duhet ta tregoj këtë dashuri. Nëse unë e kam të përkujtuarit Allahut, që është edhe namazi, duhet ta tregoj dikun. Nëse unë për shembull e kam frikë respekti ndaj Allahut, duhet ta shfaqej këtë frikë respekt. E kështu me radhë, kështu me radhë. Kështu që dikush, nuk tham unë shumica, as nuk tham, po ka njerëz të cilët e thojnë këtë fjalë, na themi jenë çyqje të shejtanit. Ose më mirë me thonë në gjuhën e Islamit janë vezvese. Ju ban vezvese shejtani po në mënyra, ti them në mënyrë diplomatike. Në mënyrë faktikisht që na kuptojnë shikuesim me marifet. Ja tregon punët se ti je i mirë, zemrën e mirë. Shejtani nuk thot mos e fal namazin, po thot ti të bësh gjëra të mira. Ti të bësh gjëra të mira, më të mira se namazi. S'ka nevojë me fal namaz. S'ka nevojë. E kjo është ajo vezvese dhe mashrimi që na lusim Zotin e Madh që ki Ramazan, që këto persona që i thënë këto fjalë këto mbajnë Ramazan. Po. E sikur si ti e duke nderuar Ramazanin, që është, shikoni, ibadeti më sheft.
Ti mundesh mes me majtë Ramazan, edhe mi i thonë tjerëve moj Ramazan. Kërkuj se di. Është i vetmi adhurim që është ndër me teje dhe Zotit. Namazi duket. Kush falet është e këtë dynjoja se falet. Ama ku e di ti se unë e mbaj Ramazan? Ku e di unë se ti mban Ramazan? Ku e dim nëse besimtarët mbaj Ramazan? Por besimtari e ka lidh zemrën për Zotin edhe ai e mban Ramazan. Edhe kur ti e respekton këtë agjerim që është i msheft, dhe çka e ke në zemër e shfaqin trupin tënd, në buzën tënde, në gojën tënde, syrin tënd, dorën tënde, këmbët tua, sepse fundit jashta gojës dhe ushqimit çka e ke ndalume, edhe trupi agjeron, edhe syri agjeron, goja, durt, dëgjimi, të gjitha këto janë pjesë e gjymtyrëve tona që agjerojnë. Kur ti si besimtar i respekton gjitha këto elemente, pse nuk e respekton edhe këtë namaz që ti thujsh se zemrës tënde, që ndoshta ka qyqje të shejtanit dhe thush audhu billahi minash shaitanir rajim, unë jam i mirë në zemër, por do të bëna hala më i mirë kur unë ta lidhi zemrën time me krijuesin tim. Unë nuk tham se ti je i keq në zemër, por do të bëhesh më reflektues dhe më me dritë kur ti e ke raportin e mirë me Allahun dhul xhelal, e raporti më i mirë me Allahun është namaz. Alhamdulillah.